Faleminderit, kryetar. Ministër, mu vjen keq shumë për ty. Tepër vjen keq. Ti je një arrogant i pa shembull në këtë kuvend. Unë jam Vlora Dumoshi, jam deputete e këtij kuvendit. Unë kam drejt me bëu edhe pyetje. Ti dështimet e tua nuk mundesh me dalë aty me pa turpsinë më të madhe, me nervoz e me arrogancë me u drejtu krejt këtyne deputetëve. Edhe të mazhurancës, po dhe të neve opozitës. Çka po menon ti? Kush je vllati? A jonë ato pare të gjepit tënd, ose timit? Ato jonë taksa paguzve. Ti neve na flet si nxënësve të këqij. Kush je mërë ti? Na le vetën se është je shembull i keq. Edhe për qytetarët edhe për të gjithë. S'kiti drejt mu qasë, në asë një sekundë, unë kam drejtë, më të qasë ty edhe më të pytë. Këto haroje, minister. Haroje, minister. Që se kino i problem, të lutëm, zgjedi problemet ku duhet. E jo me ardhë këtu, me qasje, non stop, pi që ka fillu qeveria, deri sot, ti ke qenë ministri ma arrogant në këtë qeverisje. Që më ka ardhë keqë, vjen edhe keq, çfarë pasqyre ti jep? Dështim, dështim, dështim je ministër. Edhe njëherë mos gabon mu qasë. Këto për ta them kështut publikisht. Se nuk ka kuptim deputetve mi u qasë ashtut, është pa edukat. E këto ta dish njëherë për gjithmonë. Se i ke dështu për ditës parë deri sot. Edhe arroganca e numrave të qafë.